Ndërkohë, dua të ftoj një person e cila në mënyrë të palodhur ka ngritur zërin për çdo lloj padrejtësie që u shbër studentëve dhe ka përkrahur pa asnjë rezervë kauzat studentore. Në mënyrë të palodhur, ajo është një aktiviste e përhershme çështjeve me rëndësi kombëtare, që është ulur këmbëkrysh në protestën studentore dhe është cilësuar si pedagogja më e mirë nga vetë studentët për vitin 2020. Kam dërgim sot që të ftoj përpara jush pedagogen tonë të dashur, zonja Iliriana Kuçana. Faleminderit të gjithëve. Jam emocionuar. Faleminderit miqë që më jepni emocion. Faleminderit student të dashur që çdo ditë në auditor, në rrugë, në kafe e kudo emocionohem kur flas për vendin tim. Që në vegjëli më ka shoqëruar ky emocion, e trashëguar nga familja, e ushqyer nga profesorët e mi. Prandaj, gjej rastin t'i falenderoj përzemërsisht profesorëve të mirë. Një raport i frikshëm i OKB-s më bëri mua dhe shumë të tjerë si mua të mendojmë dhe të vëmë gishtin kokës e të mendojmë se ku po shkojmë Shqipëria. Një raport i cili thotë që në vitin 2050 Shqipëria do të mbetet vetëm 500.000 a 1 milion. Atëherë, të raport e kam quajtur të frikshëm dhe nuk kam menduar të pres as 2021-in, as 2025-ën, as 2030-ën e as 2050-ën ku vajza ime duhet të jetë nën. Prandaj, me një grup së bashku me intelektual të ndryshëm, falenderoj në mënyrë të veçantë bashkësitë fetare që kanë mbështetur të nisë mos e braktisë Shqipërinë. Një duan të rëgjitë të përë të lutëm për ta. Mundem, si ta bëj, po e provoj, mundem, gati për ta bërë Shqipërinë të suksesshme. Dua e Shqipërinë si të ishte vetëm i jotja, thot Nure Malaj. Unë zjedh të qëndroj, thot Romina. Për kushtoj e Shqipërisë, ndimoj e brezin që të dvi, thot Alesja. Ne nuk do të vrasim Shqipërinë. Por, përsa i përket shqetësimit që ne kemi dalë sot, ky është një shqetësim i cili i drejtohet kryeministrit, i drejtohet ministrës së arsimit, unë djej kam bërë një letër publike ku jam drejtuar si kolege dhe duke qenë se vjen nga bota akademike, ndryshe nga dy para ardhës të testaj, të cilat nuk lanë asnjë gjurmë dhe ikën pa lënë gjurmë, i kanë drejtuar një letër duke i thënë që të letë lërë gjurmë në arsimin e lartë dhe letë ju përgjigjet kërkesave të studentëve, të mbahet mend si ministria e cila do të zbresin në terren, do të flasim me student, do të flasim me pedagog dhe do të kuptoj më nga afër hallët dhe problemet. Duhet kuptojmë diçka, studentët kërkuan shpresë. Kërkuan 8 pikat ishin shumë pak, studentët nuk kanë 8 pika, kanë 18, kanë 80 pika, të cilët duhet me patjetër t'ia kërkojnë qeverive dhe qeverive më pas në mënyrë që mos na largohen 24.000. Pra po flasim për 24.000 aplikime që janë bërë vetëm gjatë periudhës gushtet e shtator për azil kërkus. Shumë rëndësishme, konviktet, ju nuk duhet ju jepni më kohë këtyre për asgjë.